Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën e shoqërisë për klasën e 5 nga tema Republika e Maqedonisë së Veriut në botë kemi njësinë mësimore Emigrimi nga Republika e Maqedonisë nëpër botë. Nxënësi do të njihet me emigrimin e popullsisë së Maqedonisë së Veriut në botë, shkaqet dhe qëllimet e emigrimit dhe llojet e emigrimit. Njësinë mësimore e fillojmë me bisedën në mes Benit, Erës dhe Gonit, të cilët takohen në këndin e lojrave. Ata u njohën në mes veti. Unë jam Beni. Unë jam Goni. Unë jam Era. U përgjigj Era, unë me prindërit e mi jetoj në Amerikë. Vazhdoi Beni, jetoj me prindërit e mi në Francë. Përsëri Goni, unë me prindërit e mi jetoj në Zvicër. U përgjigj Beni, gjyshërit e mi prej kohësh kanë jetuar në Paris. Unë kam lindur dhe jetoj në Paris, por atdheun tim nuk e harroj. E pyeti Erën, po ti, sa vjet jeton në Amerikë? Tentoi të përgjigjet Era, por kërceu Goni. Unë jam lindur në Tetovë. Prindërit e mi ishin pa punë, kushtet e vështira për jetë. Babai, njëherë u largua babai në mërgim, pastaj shkuam të gjithë në Zvicër. Pra nxënës, qytetarë të Republikës së Maqedonisë së Veriut ka të emigruar nëpër gjithë botën. Në Europë, në Amerikë, në Kanada, në Australi e tjerë. Maqedonia e Veriut ka një të kaluar të gjatë historike. Banorët e Maqedonisë së Veriut gjatë historisë vazhdimisht janë shpërngulur, pra kanë migruar. Të shohim çfarë paraqet migracioni. Migracioni paraqet shpërngulje të popullsisë nga një vend dhe emigrim në një vend tjetër. Të nderuar nxënës, të shohim cilët janë arsyet e emigrimit. Kemi arsye sociale, gjurmë për jetë më të mirë. Për shkak të papunësisë, bashkimit familjar, kushteve jetesë më të mirë etj. Arsye politike, për shkak të dhunës, ndjekje nga sistemi politik etj. Arsye religjioze, për shkak të bindjeve fetare. Të shohim tash nxënës cilët janë llojet e emigrimit. Kemi emigrimet e brendshme dhe emigrimet e jashtme. Emigrimet e brendshme janë nga një fshat në një fshat tjetër. Do të thotë prej një fshati, banorët e shpërngulur në një fshat tjetër. Nga një fshat në qytet, banorët të cilët shpërngulen për të jetuar nga fshati në qytet. Nga një qytet në qytet tjetër, shpërngulja e banorëve nga një qytet në qytet tjetër. Emigrimet e jashtme. Nga një shtet në një shtet tjetër. Për shembull, nga Republika e Maqedonisë së Veriut në një shtet tjetër. Edhe pse emigruesit kanë emigruar nëpër vende tjera, atdheu jonë kujdeset për ato. Pra, dhe mban emigruesit në vendet e dyta mbajnë lidhjen me atdheun nëpërmjet Agjencinë për Emigrim, ambasadat, konsulatat dhe amzën e emigrimit. Emigruesit në vendet e jashtme organizohen në organizata emigruese për mos me humbur lidhjen në mes veti, si në shoqëri kulturo-artistike, klube sportive, shkolla, komuna fetare, mediume, të cilat janë shtypi, televizioni dhe radio. Gjithashtu, për të ruajtur interesat e popujve të emigruar në shtetet e jashtme, në vitin 2004 në Washington themelohet organizata e cila e ka emrin Diaspora Maqedonase e Bashkuar, e cila kujdeset për interesat dhe nevojat e qytetarëve të emigruar në botë. Nëse u njohëm sot, nxënës të nderuar. Pra sot u njohëm me emigrimin e popullsisë në vendet e jashtme. Qëllimet, shkaqet dhe arsyet se pse janë emigruar ato. Për detyrë shtëpie, shkruani se në cilën vende të botës keni familjarë tuaj. Pse ata kanë emigruar atje? A marrin pjesë në ndonjë organizim të emigrantëve dhe sa shpesh kthehen në vendlindje? Për sot kaq, ju përshëndes, ditën e mirë.